i tregoni popullit që nuk kini për të ardhur kur në pushtet, kini zgjedhur strategjinë e gabuar. Sot jemi mbledhur për të diskutuar dhe sigurisht që peshën më të madhe diskutimi do ta kishit juve. Për hallet, për probleme, të lutem. Dhe më vjen keq që ju që keni folur dhe keni luftuar për të drejtën e fjalës, po intimidoni majorancën që të flasi.